6 efektiv në drejtorin e policisë qarku Vlori janë ndëshkuar pasi nuk u janë përgjigjur korrekt telefonatave. Në vend të alo policia e shtetit, qarku Vlor, ata janë përgjigjur me shprehe të tilla si alo, urdhro. Në total janë plot 46 punonjës policie të cilët janë ndëshkuar në masë disiplinore për shkak të mangësive në funksionimin e numrit të denoncimeve 129. Sipas Ministrisë së Brendshme në një qendrim zyrtar deklarohet se i është kushtuar një rëndësie e veçantë mirë funksionimit të këtij numri dhe komunikimit sa më korrekt në mënyrë të kulturuar të punonjësve të policisë me detyrat të sallave të drejtimit në të gjitha rastet që janë shfaqur mangësi apo shkelje të urdhrave të brendshëm për funksionimin e numrit 129 janë marrë edhe masat përkatëse. Pas një inspektimi të kryer gjatë muajit tetor nga Drejtoria e Inspektimit të Përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme, është vërejtur se disa punonjës policie me detyrë në sallat operative të drejtimit në të gjithë vendin nuk kanë zbatuar metodologjinë e komunikimit me qytetarët në numrin e telefonit 129. Kështu nuk kanë përdorur shprehjen e përcaktuar në urdhrin e drejtorit përgjithshëm në përgjigje ndaj qytetarëve që telefononin në numrin 129. Realisht, shprehja e detyruar është: Policia e shtetit Vlor, si mund t'u ndihmojmë? Ndërsa efektivet e policisë përgjigjeshin me alo, urdhroje të tjera. Bazuar mbi rezultatet e inspektimit, Drejtoria e Standardeve Profesionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit ka dhënë masën disiplinore vërejtje me paralajmërim për 46 punonjës policie me detyrë në sallat operative. Masa disiplinore janë marrë për 5 punonjës policie në qytetin e Shkodrës, 3 në Lezhë, 5 në Dibër, 3 në Durrës, 4 në Fier, 4 në Elbasan, 2 në Berat, 5 në Korçë, 3 në Kukës, 4 në Gjirokastër dhe 2 në Tiranë, ndërsa numri më të lartë e zënë efektivët e drejtorisë së policisë së qarkut të Vlorës, të cilët nuk kanë zbatuar rregullin e duhur.